Ish deputeti i Partisë Demokratike Muslim Murrizi ka sulmuar të gjitha ata që nuk pranojnë rezultatin e 14 majit dhe që fajsojnë KSZ-n e kasin për humbjen e thellë në zgjedhje. Me anë të një postimi në rrjetet sociale, ai renditi gjithashtu disa nga gabimet që krerët e PD-s bën vitet e fundit dhe që sollën këtë disfat. Duke nisur nga përzgjedhja e kandidatëve te marrëveshja e 5-qershorit e deri te pranimi i votimit elektronik në 3 qytete. Teksa renditi këto problematika, Murrizi tha se nuk do të dëgjoj më qurravitje nga ana e demokratëve për vjedhje zgjedhësh apo manipulim të tyre, por kërkoj nga ata që të dalin dhe të mbajnë përgjegjësi. Kur zgjedh individ që të lëpijen për momentin herët avon do ja vuash pislokun që mbarti në veten e tyre. PD gaboi në marrëveshjen e ndyrë të 5-qershorit, gaboi kur pëlqeu më shumë Çelibashin e zonës së Dushkut se sa Rusmailin, gaboi në përzgjedhjen e anëtarëve të kasit dhe rregullatorit. Drejtuesit e PD-s në atë kohë heshtën dhe besoi se u kënaqën për tenderin 23 milion euro të identifikimit elektronik të votuesve. E kur shohë dëgjoj sot dëngla se KQZ Kasi e të tjerë komandohen nga Rama, atëherë po ju pyes, pse ju adrodhën këta tuajt që ju zgjodhët me aq zelë dashamirësi? A mbani përgjegjësi apo ndjeni ndonjë peshfaj për këta plera që faljush janë sot aty si ushtar të Ramës? Ju thoni demokratëve dhe shqiptarëve se sa nga 23 milion euro të këtij pazari përfunduan në xhepat tuaj që gatuat këtë mender KQZ? Tani ja ka mundësi të heshtnin, nuk është rast i parë që ju dalin kundra apo ju luftojnë ato individ që i keni zgjedhur, promovuar e përkrahur, duke ju hyrë në hak demokratëve. A nuk ishte Benet Beci një nga këta? Kur zgjedh për pazaret, do të vuash në kurriz pazaret e pazarlingëve, ankimet, ulërimat apo klithmat e padrejtësive që ju bëjnë sot ata që keni zgjedhur vet, duke shtyrë të tjerë, nuk i beson më njëri. Prandaj mos na hapni barkun e mos na çani trapin me këtë lloj qurravitje. Kur kam folur unë në komision për këta plera në korrik 2020, më dërdëllisnin si parimor, tani rrini urt dhe heshtni se nuk jemi të gjithë një lloj servil të pështirë që të duar trokasim për çdo pazar të ndyrë tuajnë e të ulërasim kur të zgjedhurit tuaj dalin ashtu siç janë, Funderina, thot Murrizi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.